Instituti Yunus Emre në Shkodër organizoi një iftar në kuadër të muajit të madhërueshëm të Ramazanit, duke mbledhur së bashku përfaqësues të institucioneve, komunitetit dhe miq të institutit. Ky aktivitet u zhvillua në atmosferën e muajit të madhërueshëm të Ramazanit, një periudhë që simbolizon solidaritetin, bashkëndarjen dhe afrimin mes njerëzve. Të ftuarit patën mundësinë të ndajnë së bashku vaktin e iftarit dhe të shkëmbejnë urime në këtë muaj të shenjtë për besimtarët musliman. Muaji i Ramazanit është një muaj i madhërisëm dhe ka një kuptim domethënës për secilin prej nesh. Dhe në kuadër të këtij muaji të madhërisëm, për t'i dhënë edhe simbolin që ai përçon, dëshiruam të jemi bashkë me ju, të ndajmë të njëjtën sofër me ju dhe të ndajmë begatit me ju. Ju faleminderit shumë që e pranuat ftesën dhe ishit bashkë me ne sot. Ju përshëndes shumë ju dhe familjet e juaja dhe ju uroj që tani gëzuar Bajramin e Ramazanit. Ramazan bayramınızı tebrik ediyoruz. Përfaqësues të institutit tekstuan rëndësinë e organizimit të aktiviteteve të tilla, të cilat synojnë të forcojnë lidhjet kulturore dhe shoqërore, si dhe të promovojnë vlerat e bashkëjetesës dhe mirëkuptimit. Iftari u zhvillua në një atmosferë miqësore dhe respekti të ndërsjellë, duke përcjellë mesazhe paqeje, solidariteti dhe bashkimi në këtë muaj të rëndësishëm për komunitetin musliman.